Asnjë vajzë tjetër e emisionit të dashurisë nuk e bëri. Mikela ka bërë deklaratën e papritur. Efin e shoh si rivale dhe ja kam frikën se mos më merr Brunon. Është e vetmja që më frikson me ndjenjat e mia ndaj Brunos. Ka qenë kjo deklarata që Mikela ka dhënë për Brunon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo është e trëmbur për shkak të dashurisë dhe ndjenjave që ka për të. Pavarësisht se asnjëri nga të dy nuk e pranojnë, Mikela dhe Bruno kanë një tërheqje goxha të madhe kundrejt njëri tjetrit, por udesh Efi që të vinë në emision që ata të dy të shohin se me cilin vërtet kanë pëlqim. Mikela në ato momente është ndjerë vërtet xheloze pasi mes Efit dhe Brunos ka parë një tërheqje fizike. Ajo e ka ndjerë si rivale për pak minuta edhe Efin. Thank you.